Në pamundësi për të rritur numrin e zjafikësve, Komuna e Deçanit, më e dëmtuara nga zjarret verore, ka themeluar shoqatën vullnetare të zjafikësve dhe kërkim shpëtimit Herojnë, me një staf prej 12 vetash të trajnuar për ndihmën në zjarfikje dhe misione të kërkim shpëtimit. Herojnë, edhe pse në fillim pa mjetet e duhura për intervenim, do të funksionojnë në kuadër të shërbimit të zjafikësve në Deçan dhe do të jenë të gatshëm për intervenim gjatë 24 orëve. Shërbimi i zjarfikësve është nën menaxhimin e Agjencionit për Menaxhim të Emergjencave, që është në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme, dhe sipas ligjit të ri, komuna është e obliguar që të themelojë shoqatën e zjarfikësve vullnetar. Deçani është komuna e parë në Kosovë që themelon një shoqatë të tillë për ndihmë gjatë gjendjeve të jashtëzakonshme natyrore ose të shkaktuara nga njeriu. Sipas Admir Hasanajt, drejtori për mbrojtje, shpëtim dhe emergjenca, Komuna e Deçanit, duke parë se për çdo vjet ballafaqohet me shumë zjarre në pyje gjatë sezonës së verës, ka vendosur për themelimin e shpejt të shoqatës së zjarfikësve në Deçan. Këta vullnetar do kenë një pagë bazë prej 250 eurosh për gjatë muajve korrik, gusht dhe shtator, ndërsa në muaj tjerë ata do të paguhen vetëm në rast nevoje për intervenim. Besoj që edhe puna e mërtezit me prokurorin ton do të bëjnë që fatkeqësit që mundën me ndodhë për natyre, më përbalu ma letë se në kërë mund, për arsye se besoj që shoqata do të zgjerohet me vullnetarë të tjerë. Sipas Murtez Shales, kryetari i shoqatës Herojnë, misioni i kësaj shoqate është shuarja e zjarrit gjatë sezonit të verës dhe vjeshtës, kur dhe ka zjarre më të shumta, si dhe intervenimi gjatë ndonjë përmbytjeje të mundshme, tërmeti ose fatkeqësie komunikacioni. Themelimi i kësaj shoqate është jashtëzakonisht i nevojshëm sepse domethënë vitin e kaluar kem pas fatkeqësi natyrore, sidomos se komuna e Deçanit përkon apo ka domethënë nxjerrjen e vet alpët shqiptare, domethënë ku çdo vit kemi dëmtim shumë të madh sipërfaqes të kyne pyje. Dhe do thotë gjatë sezonës vjeshtore do të kemi parasysh domethënë kërkim shpëtimin, domethënë vërshimet, tërmetet, edhe ndonjë aksident që është për masa më të mëdha. Sipas Shales, secili pjesëtar i Herojnëve do të jetë në shërbim të shoqatës gjatë 24 orëve. Po ne shpresojmë se do të na ndihmon shumë, duke pas parasysh edhe nevojat që i kemi na si stacion tu edhe me teren malor shumë. Mata i thot se numri prej 15 zjarfikësish është i vogël për këtë komunë, pasi Deçani gjatë verës ka shumë vatra zjarri. Dhe na kemi po mundësi që me rritë edhe numërin e vullnetarëve, por që natyrisht bashkë me rritën e numërin vullnetarëve të zjarfikësve, me rritë edhe përfrojën financiare, po edhe mbështetje tjera logjistike, të cilat i ka si mundësi komunë e dohën të jemi bashkë në punë që na presin që në të përbashkëta e interes të komunës dhe qytetarëve. Ndihmën për Deçanin thot se nuk do ta kursej as komandanti i ekipit monitorues ndërlidhës të kforit italian, Ten Marco Versace. Ligji për zjarfikje dhe shpëtim i Republikës së Kosovës thot se ndër njësitë e themeluara me këtë ligj janë edhe njësitë e shoqatave vullnetare të zjarfikjes dhe shpëtimit. Ndërsa sa i përket financimit të tyre, ligji thot që kjo duhet të vijë nga donacionet dhe buxheti i komunës, në rastet kur kërkohet angazhimi i tyre.